Gati dy dekada pas fillimit të bumit të ndërtimeve në Shqipëri, furnizimi me ujë të rjedhë shëmi i vion të mbetet një mision thuaj se i pamundur. Këto pamje i takojnë zonës së shkombit të kavajës, e cila në verë është një destinacion i lakmueshëm turistik. Por, eksistenca e këtyre depozitave mbi bitaracat e banesave dhe të hoteleve tregon qartë se cilësht nivelli aktual i furnizimit me ujë të pijshëm dhe të rrjedhshëm të zonës. Instituti i Shëndetit Publik shpeshherë ka ngritur zërin për rrezikun që sjell uji depozitave të tilla. Me të tilla depozita janë mbushur plot taracat e pallateve në çdo skaj të Durrësit, në mënyrë që uji i tyre të jetë i shëndetshëm, ato duhet të pastrohen në mënyrë sistematike. Qytetarët për të plotësuar nevojat e tyre 24 orësh për ujë të vazhdueshëm Përdorin këto depozita pasi gjithnjëo furnizimi me ujë të pijshëm jo vetëm në Durrës, por në çdo qytet të Shqipërisë kryhet me orare. Specialistët e higjienës nënvizojnë se problemi qëndron tek depozitat e ujit, pasi ka mjaft familjar, të cilët kanë vite e vite që kanë të tilla depozita, por kurrë nuk i kanë pastruar apo dezinfektuar ato. Specialistët e higjienës rekomandojnë të paktën një herë në 6 muaj pastrimin dhe dezinfektimin e këtyre depozitave